Këtë rubrika se kam kuptuar unë asnjëherë. Kjo rubrika është që me që jam pjesë e këtij programi. Supozoj që ti duhet ishe polici keq. Jo, e diçka kup, domethënë e kam këtu pyetjen. Unë do jem te ky program gjithmonë polici keq apo sipas rastit? Jo, e kam marrë dhe unë stafetën ca herë, me sa të drejtën. Varet kush ka helm më shumë atë ditë nga ne të dyja. Po nuk di asnjë nga dëgjuesit na ket komentuar apo na ket thënë që Esa të këshia jeni, ose sa keqe u tregove me këtë mendje. Në ka thënë vetëm nuk... Jeliri, në ka thënë. Ua, çfarë shtrigë. Se po luani polica është atë? Jo. Ja, po luani msulmues. E mbaj mend, Ua, ca komentesh kanë qenë shkurt ti këtij viti kur mbaroi Big Brother dhe patëm Ilir Shaqirin në studio. Fituesi ishte në studio, ne vetëm se i tham që nuk ishim me ty. Kaq. Edhe u kryzuam. Nuk e di, në jetën time në jam shar ndonjëherë ai shumë në rrjetet sociale. Po paksa nuk është se ka ngrënë ndonjë grusht. Si turpi që ndodhi dje në qendër Tiranës në një protestë qytetare, do thosha, në një ditë ku kokat e Europës umblodhën në qytetin tonë. Ishte në krye qytet. Grushti nga ky djali që nuk e di pse nuk ja fiksova emrin, sa as nuk doja t'ja fiksoja emrin. U tha që Gert ishte Shehu. Që ishte një person me ishte bipolar me me probleme të bipolaritetit. Me sa duket në atë momente ishte personi tjetër. Ashtu ja dha personi tjetër. Po lajmet e fundit janë që është caktuar masa arrest me burg në komisariatin numër 1. Policia ka komunikuar arrestin e 31 vjeçari për veprën penale goditje për shkak të detyrës. Ju e keni marrë vesh gjithë që pak para se të niste protesta, dje ish kryeministri Sali Berisha u sulmua me grushën fytyrë nga Gerti, Gerçeu, që sipas tij është agjent i policisë kriminale, ndërsa sipas policisë 31 vjeçari është person me precedent kriminal dhe me çrregullime të shëndetit mendor. U sulmua dje ish kryeministri nga 31 vjeçari, teksa ishte për krah ish presidentit Ilir Meta në bulevardin Dëshmorët e Kombit ku po niste protestë kundër kryeministrit Rama. Okej, është diskutuar shumë, më duket një gest totalisht i pahishëm edhe që nuk i takon asnjë drejtuesi politik dhe jo vetëm, por ajo që doja un po dal pak nga tema. Bodyguardi. Jo bodyguardi u kujtu mrapa. Po bënte. Bodyguardët. Tani na duhet ajo and I the bodyguard. Përveç asaj, sigurisht që dhe me mënyrën e neutralizimit të këtij personi nuk jam dakord, por në mënyrë instinktive një person që ruan dikë, minimumi zgjat dorën të paktën. Domethënë e pret nuk e pret atë grushtin, po reagon në një farë mënyrë. Kam përshtypjen edhe në vendin tonë nuk është se kishte ndodhur ndonjëherë ndonjë gjë e këtij lloji. Domethënë e kemi parë edhe krisma, edhe më keq. E kuptoj që nuk i ka shkuar në mendje që nuk është pritur që një njerëz që teksa po ishte për krah lider, ish liderve, të domethënë ish kryeministër dhe ish president, ato janë praktikisht lider të partive të tyre. Po thosha që ndoshta s'ia ka pritur mendja, thjesht s'ia ka pritur mendja që njëri teksa po ishte për krah tyre kthehet dhe godet me grusht. Un kujtoj një nga ngjarjet e fundit që ka ndodhur në Francë me presidentin Macron, shumë e ngjashme, pak javë më parë, gati një muaj më parë, teksa ishte në një qytet të Francës për ku duhet për të inauguruar diçka, goditet me grusht, të njëjtën reagim patën dhe bodyguardët atje, se u morëm dhe me këtë pjesën e pse u kujtuan mbrapa bodyguardët edhe jo para dhe a bën mirë a bën keq, thotë më informuan që e kanë me ligj që edhe të ushtrojnë dhunë edhe të jenë ashtu si çusollën dje. E rëndësishme është pastaj që u bë pa kaos në fakt. Megjithatë ka reaguar edhe kryeministri Edi Rama, e ka quajtur të pajustifikueshëm dhe të patolerueshëm këtë akt dhune mbi organizatorin dhe udhëheqësin e protestës. Po edhe ish kryeministri Berisha tha thjesht lëreni të shkojë dhe uroj të ngjarjet të tilla kaq të shumtuara në një ditë kur sytë e Europës janë në vendin tonë të mos janë fjalë kryesore. Do të jetë pikërisht eventi që ndodhi, se në fakt është goxha e rëndësishëm që samiti i Bashkimit Evropian të ishte në kryeqytetin shqiptar. Tani që ta kuptoj unë, te ky lajm që ne tham, kush ishte polici keq dhe kush ishte polici mirë? Ti nuk do ta kuptosh kur këtë Elona Dura. Tani le të themi që u bëra pa kund vërtetë. Duke gjykuar bodyguardin se. Po jo bodyguardin, nisi ishin 10 bodyguard, ata ishin jo, më jo, shumë. Jo, unë nuk e kam ata të 10 që ju turën mbrapa. Po kti që ishte ngjitur. Çfarë po bënte ky që nuk zgjati dorën? Bante fare. Ky po përshëtiste ky, po sodiste.
sfilatën. Nuk e kuptova këtë gjë. Okej, okay, e tham që nuk e mesazhin se gjithësh nga ana jonë se duke përshtatur pak edhe me notat që ky program ka është të mos jenë më gjare të këti loj, ka ishte shumëtuara edhe ka ishte pranishme në jetë tona. Frosty the Snowman është Jackson 5 tani në Top Albania Radio. Pardon my friend.